Bea, po na dëgjon? Ardi pranvera, përshëndetje, nuk po ju dëgjoj shumë mirë, nuk po e di pse, mirë po unë po vazhdoj këto. Ne jemi në qytetin e Vushtrisë, ku sot në Vushtrri kemi pra ditën e tregut, edhe kemi ardhur të afërtyre që me pa pak a shumë se si shkon puna, si kalojnë ata, çka shesin më shumë edhe prej sa ora ka ndalë këto. Ne po vazhdojmë, kemi këto fillimin e tregut edhe ta shohim punën e tyre pak a shumë. Kemi fillimin, hajde po hymë edhe këtë pjesën ma brenda. Këtu e kemi këtë apsirën me roba, për shohim në zotri që po pënan, ta shohim. Po, thanks. Mirë më nxjesi, zotni. Po ju thojnë kolegë që ardhën kamerat. Po, s'jam hesh për masi, se deti që stesha s'po në urë. Akoma nuk e keni vendos stesha, ta? Ani, pra, s'pi pëngojna. Po vazhdojmë të dikush tjetër. Në këtë pjesën, a? Ani, o po. Su, në për pazar, është si një lagje. Po, në thoi në vazhdojmë këtë pjesë. E ki atë hyrjen edhe hynë si me pas shpijat, e ki ato lokalet përshiten gjana ndryshme. Po s'pas ka shumë lëvizje me mëngjesëm? S'pas ka hiq lëvizje, ndoshta edhe ende nuk i kanë hapë gjitha lokalet aty. Është shumë herët, ndoshta 8:00, 8:20. Po shpresoj me e gjithë nga tonën e djathë, ku na thamë në vazhdu. Hajde ta shohim. Hajde të në të gronën tjetër. Bea po umbesh. Për momentin e si një labirin që dhëtë me gjitha dalim. Pikësht. Se hyri po s'djetë ku do dalim. Përshëndetje. A mundemi me fol pak? Jo, edhe pak, në qesi pak vallin. A ta është këni dola? Po, e. A hap një herë zakonisht kë? 7:30. Vetëm premteve këtu në Vushtrri, apo dhe dikon tjetër punoni? A po e keni ftohtë, a keni problem ftohtin? Ja pak. Jo, pas keni latë pjesën me qëndru brenda, po më duke ta. Apo ka shqitja, jo a... Apo ka mështere? Po, po, po. Ju rej pra punë të më barë, kajtë më shqitja. Po dalim të pjesën jashtë. Bea, i pashe dhe disa që po shqitësin dru atje jashtë, kështë që mundemi me pyte dhe ata, edhe një kësisht edhe me ditë sa kam gjyshu, se me sa kam pa edhe qmimi i druve është rritë po ashtu. Përshëndetje, sotri, mirë më nxesi. Ajni tuk e punup? Ani, ani, s'pu ju pëngojna. Po na folin qytetarët e Vushtrisë. Hajde, po shkojmë këndej. Dhe a duket si kur e ndjekat zotri unë, po... Këndej pas kemi edhe të perimet e këto. Hajde, më në fund t'i gjete. Mirë më nxesi, përshëndetje. A jeni lodhë? Jo, së mujnë në me bojtë. Veq me në folë, qka përshet në mjallë do me thonë? Mjallë, po. Ku e mërë një ku furnizoni me mjallë? Vim prodhu zë vetë, vim të në zgjilonit, na? E prodhuj në vetë, kultivuj në vetë mjallëtën. A kemi bio, do të thot mjallëtën? Bio, naturalë, shumë e mirë. E sa po ka shqitjen këtë kohë, tu e di që ta është kemi nevoj ma shumë, sa është edhe gripe, edhe ftohja, edhe këto. Po, ta është gjadimit që kanë ma shumë, përdorit ma shumë se gripnet, po. Kua ma eftës, e përdorit ma shumë jakët. Do të thëtë ku ka dhe klienta, që përdojnë? Po, ka klienta ma shumë që kërkojnë gjadimit. E, po ka problem të është kërkojnë gjadimit, apo e keni problem me qëndru këto? Po, shumë se e pak, ta është ftoft, po s'ka me bua, e kemi punë. A kini ndo një kombi apo diqka ku shko një gjatë ditës pak me unëzej ose ndo një vetura diqka? E kim, po ka një herë, ka 5 minuta që shtu, po ma shumë në nejtë këtu, se së në lonë vetë. E dherin sa ura që ndroni zakonisht? Dherin 3 gjysë, po.
po, po. Në përgjithësi këtu çe keni atmosferën, a keni kolega që ndroni bashkë apo? Po, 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 e çojmë na kur më shumë me kolegë këtu. Konkurrencë apo keni? Po, çysh jo, po, po. Po, po, normal, po. Po s'ka më bëu. Po duhet. Patjetër. Faleminderit shumë, ju uroni punë të mbarë. Shumë faleminderit juve, kalo. Beatriz, nëse mund t'i pyesim edhe për të punën e çmimeve, edhe rritjes nëse kam ndikuar gjithë rritja e çmimeve tjera. Për momentet duke marrë pasojt. Kemi pak problem, si që tha dhe Bea më të mërë. Përshëndetje të një. Në dhe gjërë shumë mirë. Së po e pengojmë se janë të shikë. Nuk e di pëse që dhe tarët diçka këtu bo pazare, te pazare nuk e ndërhyjmë. A e një lodhë? Më falë, po së se i në zonë. Me qëka e një të përnuqë, tash? Me dritëna, me dritëna. Me dritëna? Po. Prisave ke një artë të? Po, për i shtatëve. A sa rrën e zakoneshtë? O, dhe në tre. Dhe në tre. Së për shkojmë puna, apë e keni fëtatë? Fëtatë, o lajë. A për mundi me duru? Po, po, në mushën për drujë. Kena në zonë të vejnumru pare, që tasha, për ta kena lakmi. Kom bashkë njerë të dur një dhomë. Pas kjo pengojna, falderit shumë. Hajde. Kuro punat e paret. Po vazhdojnë, po vazhdojnë. As kryt lartë nuk e qojmë. Beatriz, nëse në ndëgjon, po ngre pak zërin, do shta në ndëgjohemi më tepër. Po ta kem konfirmimin e Beas që më dëgjon që mëse vë pytin kështu. Ta e kalohem këtë përshëndetje, zotni. Hajtë veç pak. Ta e kështu. Këti kemi në zonë tash këtu të punu, edhe rrugën e kemi pak të keqe. Opa. Në fakta jo dhe qka për mundemi me pash që nuk është që i pas ka kurset më tyra që me zhvillu edhe punën e tyra. Dhe kjo pjesë. Dhe thjesht për punën e ju i kemi arë me jë pyt. Në regull, s'py e pengojna. Qysh be kështu, veç me shkun qajtore për duf kanë vërshtre, me pi qaja. E, qëtu pas kemi një qka ma interesante, që zakonisht nuk e kam pa në për pazare. Mirë më në gjesi. Falte. Qka shizni këtu, apo qka pënani? Kaftura, soqa. Sa po ka shqitje në këtë ko? Mirë shumë po ka shqitje. Se ta është edhe koha dimri, do me thona, po vi. Po normal. A keni problem të ashtu të fëtatin? Se këtë pytje e kretve për jabëj se shumë fëtat për momentin. S'kem problem se s'nortëm. S'nirtë, jeni mësu? Ja, normal. E se përkallon e përgjësit si është atmosfera këto, apo keni shoqënia, keni kolegë? Mirë shumë, të natë mirat, ja. Kem kolegë, kem të natë mirat. Qësa ko është një tash koftora? Gjetë këmë shikë, të në danë. A është këtë kamioni juja, apo? Jemi, personalisht jemi. Qëka me ndoni për kushtet, këto që për ishojmë paka shumë që nuk është rruga? Kushtet që mira, këto do më thonë treku nuk është i mirë, po duhet në përvalu, në ashtë ajo i disin aja. A me ndoni që kjo rruga ndikon edhe tek konsumatorët që me pritu pak që edhe me orë? Normal, pritu me i, sikur në deti. A janë në ku ata ndë njëre? Po anë ku, ku mu anë ku? Si mu anë ku në kish, pra emë. A keni provu do të thot me u anku, a? Je, jenë anku, po s'ko. S'ko kur gjë mja. Falenderit shumë, kalof shqit mirë. Kalenderit mirë, me të mira. Presin kalon edhe kjo vetura. Të shdu këtë pavarësisht ankesave nuk marrin përgjigje gjitha ata që shesin produktet e tyra. Po, afrum të kombi, se nga pa në të ardhë në këtë pjesën. Po, shohim Bean që e... Po, këthejmë edhe majtë as pak, e pas kemi plotë sot pazarin. Hajde. Ta e pisa tjetër s'kishin shkua më njërës. A e një lo, veç, bëjse e të shpejt, për punën e juj. Po, qa kemi në dhe? Sa keni dojnë sot? Kemi dojnë 6-6. 6-6, a delje gjithë monë kështo? Po, edhe ma herë ndërë. Me qka mirën e qka shisni ju përgjësi? Përgjësisht për pëmëri. Gjithë mërë e keni bërë do të thotë? Gjithë mërë e kemi këta. Veç trekut me trek duhet që konë kësërë s'ko kërgënesi. Po, më thunja. Pa, shka ku duhet ma allë ma zhë ma misë këtë ki. Po, këto me ke trek s'ko heqë. Këto, ne ka e diske qeveri që ne ka orta së të kështu që fa qa për në bënë. Apo
ka punë në këtë kohë? Po në momentin jo. Me këtë kohë na dim që më minus gjë, po më punë. Më minus. Edhe po keni motive më vazhdua. Duhet të vazhdo. Falendej shumë, tong tong. Po dal për këtu. A është dikush që po blenë diçka? A ka ndoshta njerëz që po blenë diçka, apo... Dhe qitë si t'jenë të... Manda, opa, opa, opa. Ka me më shkelë mund i vetur qëto. Kujdesa i beja. Po shumë mandarina, mandarina të mo. Pedina që që kemi. Për shëndetje, zotri. Sot kërë e dojnë në tre kërët, ha? Po. Qëka i një të ble për pas mollëve? A ka diçka tjetër që po dëshoni me ble? Po nuk pashkan, nuk pashkan tjetër sen. Qëka një të kërku? Ha? Pa që gjona. Pa të gjona? Po, pa shanona. A e një zëtnija që përnone këto? Kush për i shërben zëtnijës këto? Ky për shërben. A pëse nuk keni pa të gjona këtë ko? Që të taj djolla i ko? Që me zëtnijën për foli. E mandarinat apo i blenin këtë ko? Bleme dhe ato që shë. Dhe së djo. Së djo. Ndani për kushtet këto në trega, janë të mira për kushtet, për e shojmë rrugën, për e shojmë ashtu shumë puse. A është të vështirë rruga për marë deri të pazari? Një është për të marrë shë për mërë. Për këtë rrugën këtu për flasë, për e shojmë që pak me ashtu me baltë. A me ndani që janë kushtet e mira këto në rrugën pazar? Rruga pazarit, si që kushe vetë, so e mirë është. Ska nevoj për ma shumë fjala. Vëndejët shumë. Ja, për pak e mori rolin e shqitës aty. Për pak. Po këtë qime, me qenë që... A e në lovë? Më fatë nëse shumë. Ndrejkot. Me qenë se ndoshta e mirë presën më shumë Beatrisen, i shqyë edhe këshita të diçka dhe ju këshë ndimun këtë ras. A tjetër. Po nuk po pranojnë asë njën nga shqyëcit me folë, në fakt deri tash asë njëri me vundet të ti nuk pranojnë. Këndej për mdogo të kemi këto mjetët ma teknike. Se ti pëse kam dyqime të bia që të kje pia pjesë do flasim, por gjithës e si... Hajde ta shokëm. Qikon, do shta muna surprizojnë. Po që paska gjithë shka në këtë pazar, paska. Janë të gjitha. Se taman labirinës gjithë e ordi, se cila pjesë me mjetë ndryshme. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, e një lodhë. Jo. Sa ora keni dalë të sëtë? Më gjesi? Po, sëtë. Gjashtë ora. Gjashtë ora. A keni probleme dalë ka qërët? Jo, se kemë. Qa kemë, vidare po duhet me vërë. E një mësut ashtë me këtë punë, ashtë ta. E qëka shris një këtu cëtri? Këtu fjesë. Dhe thotë kështë roba dhe këpuca, po? Roba, po këpuca, puma, qësë se. Sa po ka punë këtë ko? Po gjëftoftë, s'ka punë, s'ka kërgjë. I ftoti për i largën klientet, ta? Puna? I ftoti për i largën klientet, dhe më thotë. Ftofti, thoshtë, ta si i madhe, s'ka pare populli, jenë me të pa pare, dikush qa për mune, qysh për mune. E si po e kaloni këtë ko, pra, tu e di që nuk po ka shumë punë? Apo e keni problem, apo e keni ftat? Jo s'kim, shame, sa të munu me dyru, dyrojmë, sa të munu ndalim edhe i kalujem. Kapelin, a mbani me vete gjithë punë? Po gjithë, po duhet, që është ftaft. Po, për... Shumë mirë, po. Pandere. Ju rëj punë të mbari, uve. Dhe juve, shumë pandere. Ta. Qënë atë vëja, po. Ardi pram vera nuk pjo të gjëj shumë mirë. Po e vërrejnë. Do është të dhini duke bisedu me mu. Jemi duke bisedu gjithkohës, por gjithësi po të lëmë edhe terenin e lirë këshyshe. Edhe muzika nuk po mungon, këtë të thëtë po e lëshojnë dhe po e bojnë atmosferë. Po shkoj këto se për isho të qeshë, të folë. Mirë më nxesi. Shpune, këtu është duhe në qashime. Sko lidhje. A kjo ardhve që me nejtë me shoka, po edhe me bledit ka? Me shoka, vëllaj. A po vjen këtu shpesha? Shpesh. Mi bo shëqnia? Po. A po përton me dalë në këtë fëtata ju? Po. Dalë. Qa me thonë?
Ok, veç deshta me të pyta ke dalë me ble nëse po çka? Jo, lloj lloj në shes atje po s'ka si më dal. Edhe pse sot jo? Jo, s'es po ta zras dek pes dol. Andrej, ngushëllime. S'po e bëngoj më shumë. Kalojmë shpinën. Atëherë, ardhi pranvera, ne veç kemi ardhur ka pjesa ka fundi gati. Edhe mirë kemi marrë disa përgjigje besoje, kemi pa pak a shumë punën e tyre se si po shkon. Unë e kisha përfunduar me kaq këtë direkte, edhe po e kaloj linjën tek ju dhe ju përshëndes. Kalofshi sa më mirë këtë ditë. Faleminderit shumë Beatrisa, atëherë Bea na solli disa detaje ndoshta edhe një ditë një mëngjes të zakonshëm në pazarin e Vushtris, ku pam që shiten shumë produkte, ajo çka pam është se kushtet nuk është se i kanë më të mira qoftë rrugës për më mirë.